Përshëndetje, mirë se vini në analizë. Ka pothuajse 50 vjet që demografët kanë ngritur çështjen e plakjes së popullsisë. Por një nga dukuritë që në fakt është vërejtur në vendet e pasura, në vendet e varfra, në vendet në zhvillim, është rikthimi I pensionistëve në tregun e punës. Është ky një fenomen që është vërejtur në dekadën e fundit edhe në Shqipëri, po flitet gjithmonë më shumë në media, por jo vetëm. Sot për rikthimin e pensionistëve në tregun e punës, për të gjitha karakteristikat, efektet, shkaqet, do të flas me analistin, gazetarin e njohur Bardhi Sejdarasi. Përshëndetje, Bardhi. Përshëndetje, faleminderit për fjalën. Kemi folur në fakt në një intervistë të kaluar për plakjen e popullsisë dhe tashmë mendova që duke e parë se është një fenomen mbar botror, kjo më duk vërtet me interes për të diskutuar. Përveç një lindshmërie të ulët, siç e thash që vihet re në të gjitha vendet e botës, tashmë paralelisht me këtë dhe ishte e pritshme, kemi dhe rikthimin në tregun e punës të njerëzve që kanë dalë në pension. Por le të ndalemi së pari në Shqipëri, kemi disa shifra të publikuara së fundmi nga Instat, që tregon se gjatë vitit 2024 mbi 120.000 pensionist kanë qenë aktiv në tregun e punës, një rritje kjo prej 47% krahasuar me vitin 2023. Në 2024, numri I personave mbi 65 vjeç që ishin aktiv arriti në 120.142 nga 81.835 pjesë e tregut të punës, por cilët janë do të thoja faktorët që kanë ndikuar në rikthimin e personave që ligjërisht dalin në pension në tregun e punës. Kjo është një temë interesante edhe dhe unë të falenderoj që e trajton në një analizë. E para sepse në Shqipëri në ndryshim nga shumë vendet të botës ka patur një stat të ndryshëm nga vendet e tjera të botës. Ne kemi patur një formulë këshillimi që qytetarët shqiptarë janë ftuar nga qeveria që të përgjigjeshin ndaj pyetjes a duhet apo jo të punojnë pensionistët. Janë shprehur pikërisht në portalet e qeverisë rreth 332.000 persona, të cilët kanë qenë plotësisht dakord që pensionistët të punësoheshin mbas daljes në pension, mbas asaj mose që me të drejtë ju përmendi 65 vjet, që është tani edhe 60 vjet për gratë. Madje do ta përmend pak më vonë se si ndryshon mosha e pensionit nga viti në vit, duke filluar nga viti 2015, sepse kemi një ligj tjetër për pensionet, I cili rregullon deri në vitin 2056 pikërisht element për ta barazuar moshën e pensionit të shqiptarëve me moshën e pensionit të shtetasve evropian për shkak të integrimit. Pikërisht ky element I fokusuar nga qeveria lidhur me të drejtën që të kenë pensionistët për të punësuar, ka sjell edhe shifrën që me të drejtë ju përmendi dhe që Instati sigurisht e ka parë në matjet e veta që bën gjatë çdo muaji. Problemi është që janë disa faktorë që I sjellin pensionistët në nivelin e të punësuarit. Faktori I parë që me të drejtë ju përmendet është pjesa demografike. Kemi shumë njerëz që janë larguar jashtë vendit. Emigrim, sigurisht kemi një fuqi punëtore e cila mungon aktualisht. Ne kemi 1.2 milion të punësuar aktiv, nga të cilët siç ju me të drejtë përmendën 120.000 janë pensionistët, janë pjesë e tyre. Rritja është e madhe në krahasim me vitin e kaluar, gjykoj që do të vazhdojë të jetë e tillë dhe arsyeja që na stimulon punësimin e pensionistëve përveç rritjes demografike dhe mungesës të vendeve të punonjësve për vendet e reja të punës, lidhet shumë edhe me lindshmërinë. Ju e përmendët me të drejtë që ne mbetemi një nga vendet që kemi lindshmëri, dhe nuk është vetëm Shqipëria, pothuajse janë dhe shtetet në rajone të tjera. Unë mund t'ju them për shembull që kemi shifra nga njerëz që janë befasuese, fjala vjen nëse e referohemi duke qenë se unë jam antar I Këshillit të Statistikave, nëse e referohemi Korçës për shembull, më bën përshtypje që në vitet e caktuara, vitin e kaluar Korça kishte më shumë vdekje se sa lindje, që tregon një negativitet të madh, pra tregon nevojën për fuqi punëtore. Po që referohemi edhe shifrave të fundit që lidhen me shkollimin për shembull të fëmijëve. Do e shikoni që kemi diku në një nga qytetet, do të përmend emrin, kemi në 5 fshatra vetëm një nxënës në klasë të parë. Pra do të thotë që ne kemi problem të madh me lindshmërinë, kemi problem të madh edhe me lëvizjet demografike. Kështu që do të jetë një trend, gjykoj unë, në rritje I punësimit të pensionistëve, sepse tregu I punës I kërkon. Po madje kemi edhe një kemi edhe një element tjetër. Kemi një element tjetër që është interesant. Elementi tjetër është që kemi moshën më të lartë të moshuarve në rajon. Ne na shkon mosha mesatare 79.6 vjeç. Të tjerët kanë shumë më të ulët se ne. Pra, I kemi pensionistët ende të aftë për punë. Ende aktiv. Dhe produktiviteti I tyre është vërtet, ajo që me drejt ju pyesni është vërtet mbreslënës, sepse vazhdojnë të punojnë
duke filluar nga bujqësia dhe të Tashmë vazhduar në madje sektoret është e bërë edhe një dukuri, ndoshta nëse në le të themi 10 vjet më parë ka qenë përbënte një lajm, le të themi kur shikonim nëpër statistika, tashmë është bërë diçka më se normale. Por gjithashtu kam vërejtur dhe kam parë edhe në të dhënat e Eurostatit, pra po kalojmë nga Shqipëria në vendet europiane, sigurisht edhe të Ballkanit perëndimor, që tregojnë se dukuria e rikthimit në punë të pensionistëve në vendet e BE-s është jo vetëm e rregulluar me ligj, por është edhe një dukuri normale sa i përket përqindjeve të rikthimit të pensionistëve në punë. Më pa me interes fakti që vendet balltike kishin përqindjen më të lartë dhe ato shënonin Estonia 54.9%, më shumë se gjysma e pensionistëve, Letonia 44.2%, Lituania 43.7%, ndërsa pjesa më e ulët vërej në Rumani 1.7%, në Greqi 4.2%, në Spanjë 4.9%. Ndryshe nga Shqipëria, ku punësimi i pensionistëve bëhet më së shumti për arsye ekonomike, pra të pensioneve të ulta, të cilat nuk të garantojnë një jetë, le të themi, të plotësuar, këto vende sigurisht janë vende me një zhvillim më të madh ekonomik dhe arsyeja kryesore është të qenit produktiv. Pra, një person që e ndjen veten se është produktiv dhe këtu janë 36.3% e këtyre që përmenda që nuk kanë nevojë ekonomike, por janë aktiv dhe duan që të vazhdojnë të japin kontributin e tyre. Të tjerët pastaj për shkaqe financiare. Si do ta komentoni këtë dukuri? Në Shqipëri ne kemi një shifër tashmë të deklaruar zyrtarisht, pensioni mesatare është 190 euro, po flas në euro me qenë të saktësisht. Ndërkohë që pensioni social është shumë i ulët, është diku te 93 euro, 93.000 lekë shqiptare. Arsyeja që në Shqipëri kemi këtë numër pensionistësh lidhet sigurisht me këtë nivel të ulët të ardhurave që vijnë nga pensioni. Dhe duhet t'ju them që është mjaft e vështirë për ta zgjedhur skemën e pensionit në Shqipëri. Të gjitha qeveritë pa përjashtim kanë tentuar që të bëjnë një reformë pensionesh, por nuk kanë arritur ende që t'ia dalin. Dhe sot buxheti i shtetit vazhdon të paguajë një shumë të konsiderueshme nga tatim taksat e tij, nga të ardhurat që paguajnë qytetarët e tjerë për të kompensuar jo më pak se sa 836.000 pensionistë, përfshirë këtu dhe 716.000 që janë pensione pleqërie. Pra, ende ne nuk e kemi një skemë të tillë që të kemi mundësi që të kemi në nivel më të lartë, të arrijmë atë nivel që përmendët ju, qoftë në rajon, qoftë në vrapën dindore të pensioneve, ku njerëzit vërtet mund mos kenë nevojë për të ardhurat, siç ka në Shqipëri, po punojnë për arsye të tjera, edhe për shkak të përvojës që kanë, edhe për produktivitetin e lartë e kështu me radhë. Ne nuk e kemi zgjedhur dot dhe nuk do ta zgjidhim edhe për një periudhë afatgjatë gjykoj rritjen e pensioneve, sepse e shoh që kemi informalitet të lartë. Pra, ne sot nuk arrim dot që të sigurojmë 70% pensioni, pra duhet jetë sa 70% e pagës mesatare gjatë kohës që qenë punë. E kemi diku te 30-35% që është shumë i ulët. Ne sot nuk kemi dy kolonat e tjera të pensioni, të cilat janë të domosdoshme, çdo vend i botës i ka. Po flas për Kosovën e Maqedoninë e Veriut që i kanë, ne nuk e kemi. Pra ne duhet kemi përveç pensionit shtetëror publik që kemi, duhet kemi një kolonë të dytë që është pensioni privat dhe duhet kemi edhe pensione suplementare. Ka një rritje në pensionet private nga 30.000 vite në kaluar në 41.000 këtë vit dhe është pozitive, por gjithsesi njerëzit nuk e njohin ende mekanizmin që edhe qeveria ka stimuluar. Nëse ju paguani sot nga rroga juaj 480.000 lekë, 4.800.000 lekë të vjetër, si pjesë e kontributit në skemat private të pensionit, ju nuk paguani tatim mbi pagën për këtë shumë. Ky është i favor që bën ligji për pagat. E dyta është që duhet ta zgjidhë qeveria dhe duhet ta zgjidhen edhe institucionet e tjera që ne të kemi mundësi të kemi të 3 kolonat e pensionit, siç i kanë të tjerët, me qëllim që kur del në pension, mos tentosh të marrësh pikërisht të $190 ose euro që të mund që është pensioni mesatar, po të kesh mundësi që të marrësh edhe një pension privat, edhe një pension suplementar, pra 3 pensione që në fund fare quhen pension dinjitos. Personat që më përmendat në shtetet rrotullnes apo qoftë edhe të vendeve të Balltikut, që me të drejtë ju përmendi shifrat shumë të larta, e kanë një pension dinjitos. Dhe prapë vazhdojnë të punojnë dhe të sigurojnë të ardhurën për shkak të nivelit të jetesës. Janë edhe disa profesione të caktuara ku nuk e shikon personin e punësuar si të pensionueshëm, si të dalë në pension. Për shembull, dhe kjo ka qenë praktike zhvilluar në Shqipëri, mjekët.
Mjekët askush nuk I pyet që po ti ke dalë në pension, sepse mjekët mund të vazhdojnë në profesionin e tyre edhe pa punuar, le të themi, në sektorin shtetëror të mjekësisë, në klinikat private. Po kështu avokatët, për shembull personat e ligjit, profesorët, pra ka një kategori, por përballë kësaj ka dhe një kategori tjetër, ndoshta edhe vetë biznesi private e nxit këtë gjë të punësuarit përtej moshës së pensionit, sepse edhe në sektorin bujqësor, po themi, apo dhe blegtoral, ka shumë që vazhdojnë të punojnë pavarësisht se ata ligjërisht kanë dalë në pension. Ligji 2015 për pensionet, po dhe aktet e tjera në ligjore në zbatim të tij, deri në ligjin që kemi në fuqi në janar 2025, I japin një zgjidhje definitive pikërisht elementit. Nëse ju keni mbushur moshën e pensionit, ju mund të dilni në pension dhe ndërkohë të vazhdoni të punoni, qoftë në një profesion si person fizik privat, I regjistruar me licencë, qoftë edhe në pozicionet e tjera të cilat ju I keni mundësinë që I gjeni këto vetëm punë. Ligji thotë që ju mund të merrni 0.5% rritje pensioni për çdo vit punësimi kur jeni me një NIF. Ligji thotë që ju nuk mund të paguani sigurime shoqërore, po mund të paguani vetëm sigurime shëndetësore. Ligji thotë gjithashtu që ju keni të drejtën që të merrni këtë pension, pra të mos e lini pensionin publik, pensionin për cilën përmenda fola pak më përpara. Dhe ndërkohë të vazhdoni të punoni duke ju mbajtur vetëm tatim në burim. Pra, ju merrni një pak, merrni edhe pensionin, por institucioni shtetëror t'ju mbajë tatim në burim. Pra, ligjërisht çdo gjë është zgjidhur për këtë skemë të dedikuar pensionistëve dhe atyre që janë të punësuar, qoftë në sektorin privat, qoftë në sektorin publik. Pikërisht kjo është arsyeja që ju gjeni sot këtë numër për 120.000 pensionistës. Dhe ndërkohë përtej Europës, po të kalojmë në Kinë për shembull, ka një panoramë vërtet interesante kjo temë që jemi duke trajtuar sot, edhe për shkak se duke patur dhe një nga popullsitë më të mëdha të botës, nga pikpamja demografike aktualisht, numri I përgjithshëm I qytetarëve mbi 60 vjeç në Kinë ka tejkaluar 250 milion. Duke u renditur e para në botë për sa I përket plakjes së popullsisë dhe është një nga dukuritë sociale në Kinë nga më të spikaturat dhe pritet që të tejkalojë shifra nga 250 milion në 400 milion në vitin 2032 dhe në 500 milion në vitin 2048, sipas demografëve. Por, është një karakteristikë tjetër që mosha e daljes në pension në Kinë është ndër më të ultat në botë. Kështu është ka 50 deri në 55 vjeç për gratë dhe 60 për burrat, por nga 1 janari I këtij viti është rritur 55 deri në 58 për gratë dhe 60-63 për burrat. Rreth 1/3 e kinezëve të moshës 60 deri në 69 vjeç janë në punë, sipas burimeve zyrtare. Gati 2/3 e pensionistëve të punësuar janë të angazhuar në bujqësi, në industrinë përpunuese dhe në tregti. Arsyeja e rikthimit në tregun e punës këtu është e ngjashme me Shqipërinë dhe me vendet e Ballkanit Perëndimor, janë arsyet ekonomike. Dhe çudia në studime demografike është që ky fenomen më së shumti ka qenë I përhapur në vendet perëndimore, në vendet e zhvilluara perëndimore, duke patur parasysh zhvillimin kapitalist të këtyre vendeve dhe tashmë ka filluar të bëhet një trend dhe në vendet në zhvillim. Shiko, arsyeja është e njëjtë, siç e përmendëm me të drejtë jo. Pra, pavarësisht nga numri shumë I lartë I pensionistëve në Kinë, keni parasysh numrin e popullsisë, numrin e përgjithshëm të popullsisë, pra në përqindje po të shohësh ke një problem pothuajse të njëjtë. Nevoja ekonomike është determinante. Nevoja ekonomike si në Shqipëri, në Kinë, po dhe në shtetet e tjera, apo shtetet e rajonit është dominante sepse njerëzit kërkojnë të kenë më shumë të ardhurë për siguruar një jetesë dinjitoze, siç e thash. Dhe madje duke u nisur edhe nga trendi I çmimeve, nga inflacioni që kanë shtetet ndryshme të botës, përfshirë dhe Kinën po doni, njerëzit sigurisht kanë nevojë për më shumë të ardhurë. Çështja është si zgjidhet ligjërisht pikërisht ky element. Unë I thash që Shqipëria e zgjidhi ligjërisht duke krijuar pikërisht të mundësi që ata që dalin në pension të kenë mundësi të punojnë. Në fakt është rritur edhe mosha mesatare, njerëzit si thua kanë një gjatësi dhe përmendje. Dhe përveç anës ekonomike që gjithmonë do ketë qenë, gjithmonë do ketë ekzistuar, tani kemi edhe njerëz që kur vjen mosha e pensionit janë super aktiv në punë dhe nuk arrin ta konceptojnë dot që unë sot deri tani punova në këtë ritëm dhe intensitet me përgjegjësi të plot dhe nesër apo pas një jave unë nuk duhet punoj më.
kanë përvojën që është e nevojshme, kanë mundësinë fizike që të punojnë, kanë dhe nevojën ekonomike që Patjetër, ajo mbetet. Këta tre element. Po, ju thash, kemi probleme shumë të mëdha me brezat që vijnë. Pra ne nuk e kemi fuqinë punëtore që na duhet për të vazhduar ritmet e rritjes ekonomike. E njëjta gjë është në Kinë, e njëjta gjë është në Europë. Pikërisht. E njëjta gjë është në Shqipëri. Kështu që kjo është arsyeja që u ndërmor kjo nismë në Shqipëri që thash është unike, nisma që njerëzit vetë të shprehin nëse pensionistët duhet të punsojnë apo jo. Do ju thash 332.000 veta thanë po, duhet që pensionistët punësojnë. Vetëm 139.000 veta thanë jo. Dhe kjo lidhet sigurisht pastaj edhe me zvendësimin e brezave, se në momentin që punon një pensionist e ke mjaft vështirë që të marrësh një punëtor të ri, një punëtor që vjen në tregun e punës. Po gjithsesi do të vazhdojë të jetë ky trend, do të vazhdojë ju më të drejtë përmendet cifrat që janë interesante nga viti në vit deri në vitin 2036 në Kinë. E njëjta gjë ndodh në Shqipëri dhe strategjitë që ka bërë qeveria shqiptare dhe reforma e re e pensioneve që po bëhet dhe që ende s'është përfunduar, duhet përfundoshe në shtator të vitit që shkoi, merr parasysh këtë element, merr parasysh elementin që si që thash, nga 1.2 milion, 140.000 janë tani, po do të jenë shumë më shumë në vitet që vinë. E para për shkak të rritjes të nevojës ekonomike, e dyta për shkak të rritjes moshës mesatare të punësimit, e treta për shkak të mungesës fuqisë punëtore. Unë gjykoj që ajo që është më e rëndësishme është masa e pensionit. Pra ne duhet vazhdojmë që të eliminojmë informalitetin e lartë që kemi në paga. Pra, ne nuk arrim dot në Shqipëri të paktën flas, po është edhe në vende të tjera, nuk është vetëm në Shqipëri. Nuk arrim dot që ne të sigurojmë pikërisht një përqindje të lartë të mesatares, të rrogës mesatare që kemi patur, pra atë 70% që ne pamshëm që kemi patur para 90-s. Ne nuk arrim dot të sigurojmë pikërisht të ardhura që vinë nga deklarimi real i pagave. Ne kemi një problem shumë të madh me pagat reale. Mjafton të them vetëm një element që vetëm nga një letër që Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve u bëri bizneseve për të kërkuar deklarime real të pagave, për një muaj u mblodhën 18 milionë euro më shumë. Thjesht vetëm nga një letër. Mjafton pastaj që të vish të kërkosh borderot apo të kërkosh pagesa që bëhen, për të siguruar pikërisht element. Gjykoj që ka ardhur koha dhe madje në politikët e fundit që po ndërmerr qeveria shqiptare, qoftë dhe qeveria që ka fituar mandat 4 vjeçar, do të mbetet pikërisht ky element i luftës kundër informalitetit në tregun e punës, veçanërisht në tregun e pagave. Një pagë reale stimulon një pension dinjitos. Dhe tjetra që kërkoj me këmbgulje dhe që e them gjithmonë në të gjitha daljet e mi publike është nuk mjafton vetëm një skem pensionimi. Duhet të 3 kolona, të 3 skemat e pensionimit me qëllim që në momentin që del në pension të kesh një pension dinjitos, mos i lutesh fëmijës tënd që do të t'ja, po të kesh po them një pension aq sa është vlera reale e jetesës, aq sa është inflacioni këtu. Gjykoj që kjo do vi janë edhe politikat sociale të cilat perfeksionohen me kalimin e viteve. Mund të përmend edhe një fakt që është signifikativ në Shqipëri. Në këtë vit të vitin që vjen, dalin në pension të gjithë ata që janë datë 59, 60, 61. Por të mos thënë që asnjëri prej tyre nuk merr dot pensionin e plot, sepse vitet 90-91 ju keni parasysh ndryshimin e pushteteve dhe të politikave në Shqipëri dhe shumica mbetën pa punë, ndërmarrjet u mbyllën, kështu që askush nuk plotson për këtë vit 38 presë 4 vite punë që të marrë pension të plot. Dhe madje suficiti në Institutin e Sigurimeve Shoqërore vitin e kaluar ishte 7.7 miliard, që nuk u përdorën sepse nuk merrshin dot pensionet për shkak të kësaj kategorie. Dhe prandaj them që pensionistët do të vazhdojnë në Shqipëri dhe në rajon të marrin pensionin, atë pension që është minimal, dhe pastaj të kenë mundësi të punësojnë brenda ligjeve dhe rregullave që ka një shtetë. Bardhi, falenderoj për të gjitha mendimet që ndat dhe informacionet në këtë temë që është duket sikur është tërësisht sociale, por në të vërtetë është jo vetëm sociale, është ekonomike dhe sigurisht që ka të bëjë edhe me një shtresë të popullsisë e cila ka dhënë kontribut në të gjitha vendet për cilat ne folëm. Të dashur miq, ishte kjo analizë për sot, ne u ndalëm në një nga dukuritë globale, do ta quanim, në rikthimin në tregun e punës të pensionistëve, jo vetëm në Shqipëri, ku kemi parë edhe shifrat konkrete të Instatit, por edhe në Europë, sipas Eurostatit, edhe në Azi, dhe sigurisht që është një trend mbar botror. Ju falenderoj që qëndruat me analizë. Miru takofshim.